Përshëndetje nderuar shikues, jemi bashkë në rubrikën Opinion për të folur për aktualitetin politik. Me mua në studio është analisti Agron Gjekmarkaj. Zoti Gjekmarkaj, përshëndetje, mirëse erdhët. Mirëdita, përshëndetje. Sigurisht diskutimi ynë do të nisë biseda me letër këmbimin që ka patur zoti Rama me zotin Basha, një letër e shkruar në formë zyrtare nga kryeministri i vendit zoti Rama ditën e djeshme që më pas disa orësh mori përgjigjen nga zoti Basha. Ju keni bërë dhe një shkrim në të përditshmen Panorama ditën e sotme me titull për një takim Rama Basha për tej lojës me letra. Se e quani lojë me letra fillimisht, dhe më pas komenti juaj për sa. Atë kam bërë një parahistori deri në momentin që arrim tek fakti. Fakti janë dy letrat e djeshme. Unë jam i mendimit që lajmi i parë i letrës Ramës ka qenë për vetë Ramën në shkuptim. Ai gjithë këto vite ka insistuar të delegjitimoj lidrin e opozitës, të mos e njohë atë, pa çka se për mua personalisht spaku nuk është e rëndësishme nëse kryeministri e njeh apo nuk e njeh, ajo është një çështje e opozitës, është një çështje që e përcakton antarësia e opozitës, por është në dobi të komunikimit publik, është në dobi të vendit të pranohen rregullat e lojës dhe formalizmi politik ku përcakton vendet në njëra anë lidrin e opozitës, në anë tjetër kryeministrin. Për te i kësaj, ka patur zërat që kjo është një letër e vonuar, unë jam i parimit më mirë vonë se kur, unë përsëri ri parimit që dialogu të duhet dhënë gjithmonë një shans, pa çka se në letrën e ti, mendoj që kryeministri kishte ngritur edhe kurth edhe pusi politike. Spari letra shuhet për një mungesë kortezie me të cilën dhe opozita ja ktheu me të njëjtën monedhë, kam përshtypjen, në letrën e vetë përgjigjes. Ai thoshte mund të takohemi edhe për mos rënë dakord. Në fakt kjo nuk ka shumë kuptim sepse një kryeministër i cili ka sasin më të madhe të zgjedhjeve që mund t'i ofrojë të tjerë, sepse dominon pushtetet, duhet të aftojë lidrin e opozitës për të takuar, për të zgjedhur zgjedhje serioze për problemet e mëdha që shqetësojnë jetën politike të vendit. Po, duke mbetur tek analiza juaj, ju thoni që është një letër e vonë, por më mirë vonë se kur. Ndërkohë në analizën tuaj, në shkrimin që keni shkruar, thoni shprehimisht është një gjest që fillon tek halli dhe mbaron tek zori. Çfarë do të thoni me këtë? Dhe vazhdoj që është një operacion i mirë plastik nga pikpamja e imazhit. Shiko, ka ndodhur një sër ngjarjesh në muajin e fundit. Ka ndodhur ngjarje brenda Partisë Socialiste, që ka qenë Kongresi i Partisë Socialiste, ku mendoj në rrafshin e imazhit kryeministri ka prekur pikat më të ulta të popularitetit, sepse dëshmoj që është kundër zgjedhjeve në parti, shpiku një referendum fars në partinë e tij, për të legjitimuar vetë vetën, prolloj një statut i cili është plotë mekanizma dhe le të themi me kurhët e vegjel në mënyrë që ai të mbetet sa më gjatë kryetari i Partisë Socialiste, konflikti dhe debati me Blushin, problemet e përditshme në qeverisje, me një krizë të madhe që ballafaqohet vendi me mungesën e rezultateve, edhe një presion i madh ndërkombëtar që vjen për të dialoguar, për të zbutur klimën dhe tensionin politik në vend, në mënyrë që të gjendet gjuha përbashkët, gjuha e dialogut, për të ndërtuar së bashku opozit reforma të mëdha që i duhen vendit. Duke patur këtë sjellje arrogante, duke patur këtë mungesë komunikimi, atëherë ai ka luajtur jo pa inteligjencë, dërgon një letër e cila sposton vëmendjen nga gjitha këto probleme dhe e përqendron vëmendjen tek letra e tij. Por nga ana tjetër, letra është edhe një karrem për të tërhequr në lojën e vet politike opozitën, e cila në rast refuzimi, sepse mendoj që letra e Bashës nuk është një refuzim i plot, është një gjys pranim. Si kuptohet letra e Bashës? Për vetë kryeministri thotë që është konfuze. Është një gjys pranim dhe një gjys refuzim dhe ka logjikën e vet, mendoj edhe kjo. Ai këtë gjys refuzim do ta përdor, le të themi, si gjethe fiku për të mbuluar gjitha problemet e veta që ka në qeverisje, problemet që ka brenda koalicionit të tij. Dhe nga ana tjetër ai do t'i japë opinionit ndërkombëtar, aleat, domethënë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, mundësinë që ta gjykojnë si një lider i cili është për dialog, por është një dialog që i refuzohet nga opozita dhe nga kundërshtarët e tij
politik. Kuptohet, letra e Bashës për mua është një tekst pak i ngarçosur në vetvete, sepse vërtet Basha mund të mendojë që Rama po i ofron një lojë, po i ofron një bluf. Por Basha s'ka asgjë për të humbur për ta pranuar, le të themi, këtë lojë, madje Basha që dje mund t'i përgjigjej pozitivisht, mund thoshte që unë vi më një herë në këtë takim, sepse takimet janë të hapura. Basha ka nga pas një bilanc, mendoj unë, për momentin pozitiv. Ka patur një vizitë të suksesshme, le të themi, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një vizitë e cila vjen pas një betejë të gjatë në parlament për ligjin e dekriminalizimit, e cila gjithashtu është një bonus dhe një fitore e leadershipit të Bashës, sille ka në krahun e vetë një pjesë të rëndësishme të opinioneve të Venecias për reformën në drejtësi dhe për byronë kombëtare të hetimit. Duke patur këtë kontekstualitet, këtë aleancë me disa faktorë, mendoj që Basha mund të shkojë në takim me Edi Ramën dhe të shtrojë opsionet e tij për reformën e drejtësi, për ndryshimet kushtetuese, për byronë kombëtare të hetimit dhe tjera probleme që shqetësojnë jetën e vendit. Sepse shqiptarët mund ta gjykojnë gjithë secilin, qoftë Ramën, qoftë Bashën, kush e ka me të vërtet, kush është i sinqert në televizi dhe kush bën retorik politike. Unë mendoj në këtë pikë që kanë shkuar ngjarjet në Shqipëri në raport me reformën e drejtësi, mund të them që Rama në fillim ishte entuziast për këtë reformë, sepse mendonte reformat që ai përgatiti në fillim me komisionin e tij, me Xhafen e tjerë të tjerë, duke më tepër si një qarkore politike, ai mendonte që mund të kishte një reformë në drejtësi që mund t'i shërbej atij politikisht, kur e pa që hasi në një rezistencë të fortë aleatit të tij, LSI-s, dhe Partisë Demokratike, si dhe një monitorim i rrept i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Venecias, duket sikur entuziazmi për këtë reformë ka rënë në maksimum tek Partia Socialiste dhe ka një kohë madje që hesht për të dhe nuk paraflitet. Duke parë që ai mbasi nuk mund të ketë reformën që dëshiron, suksesi i tij më i madh mund të jetë ajo çka mund të ishte dështimi i kësaj reforme. Pse? Dështimi si sukses. Dështimi si sukses sepse në këtë rast ai ka një kartë elektorale për mua të rëndomt, jo shumë bindëse, ku mund të dalë në fushat dhe të thotë që ne në gjitha betejë për mua ishte reforma në drejtësi, e humba këtë betejë sepse më pengoi aleati në qeverisje, më pengoi opozita dhe unë kërkoj një mandat tjetër për të bërë reformën në drejtësi. Sepse ai nuk del dot në kuptimin e bilancit, ka një bilanc shumë të dobtë të qeverisjes, atëherë i duhet një kauzë morale që do të ishte reforma në drejtësi. Në këtë kuptim, në sensin e lojës politike, Basha nëpërmjet takimit, një takimi transparent, ka mundësi le të themi t'ia heqë këtë armë propagande kryeministrit. Gjithsesi, takimet në vete janë gjithmonë më dobishme se sa skaramuçat që hedhen ajër, se sa heshtja ose delegitimimi ndërsjellët. E kuptoj. Ndalemi pak, zoti Gjekmarkaj, tek mandatet e deputetëve Suli dhe Leskaj. Ne ndohë që më zhvillime ditën e djeshme, ju po ashtu, pati edhe nga zonja Leskaj fillimisht vullnetin që të ndiqet në kushtetuese të veprohet për mandatin e saj, më pas edhe zoti Suli foli në një bisedë telefonike për News 24, por tu është krijuar le të themi edhe ngërçin në parlament. Ne pam seancën e ditës djeshme, përsëri u bllokua foltorja e kuvendit, nuk po lejoi mbarvajtja e seancës. Si do të shkohet më tej me këtë? Tani unë jam dakord me një gjykim të Bashës kur thotë që edhe kjo është një gjë e thjeshtë në fakt, por logjikën një të kohë, kur thotë që është kushtetuta ajo që e mban vendin. Është kushtetuta dhe ligja që i pengon forcat politike dhe marrin revansh ndaj kundërshtarit dhe trajtojnë kundërshtarin si armik. Në këtë kontekst, le të themi majoranca ka treguar një vullnet të keq ose të dobët, ose nga njëherë ka treguar fare vullnet për ta respektuar kushtetutën ose vendimet e gjykatës kushtetuese. Kështu që opozitës në këtë rast nuk i mbetet shumë hapësirë, do të thënë përveç se reagimit zemrak, qoftë edhe në formën e bllokimit të foltorës në parlament, kur nuk zbatohen vendimet e gjykatave, cilët janë mekanizmi kryesor të shtetit ligjor, mbetet pak hapësirë reagimi. Atëherë është ndoshta deri diku i pranueshëm, i justifikueshëm dhe reagimi në limitet të reagimit demokratik brenda sallës së parlamentit. Për sa i përket gjestit të zonjës Leskaj dhe zotit Suli,
përsëri vlen parimi më mirë vonë se kur. Ata fare mirë mund të kishin bërë një gjë të tillë në momentin e parë që është ngritur kjo kaos nga opozita për t'i hequr pse jo dhe armët e propagandës opozitës në këtë rast. Por në momentin që opozita këtë e vuri kusht për dialogun mbi reformën drejtësi, mendoj që këtë hap do ta kishin kryer më një herë. Gjithsesi, nëse do konkretizohet, edhe parlamenti do ta miratoj kërkesën sepse nuk është habit që majoranca t'i qortoj zotin Suli dhe zotin Leskaj për këtë vendim dhe mos t'ja miratoj, por nëse e miraton është për të përshëndetur si vendim. Përsa të akon protestave, Zyli Basha e shprehur se do të vijohet, opozita do të vijoj me protestat e sa intensive, përsa të akon parku të liqenit, në ndoqëm edhe protestën më të fundit, e cila degradoj në dhunë, në përplasje fizike, e keni parë besoj pamjet filmike. Qëfar me ndoni për këtë protest dhe për rivimin e tyre? Këto protesta në fillim nisën si një kaos e shoqërisë civile. Se duhej Partia Demokratike të bashkohet me këtë? Pse mos lihej? Kauzat edhe mund të bashkohen, nuk është se mos lihej shoqëria civile. Kauzat nuk është të kanë të jenë pronë vetëm një grupi, sepse ajo është një kauzë e gjerë që i përket qytetit të Tiranës, por pse jo në farë mënyrë edhe Shqipërisë, është parku kryesor i Shqipërisë, parku nga pikpamja estetike më e arritur që ka Shqipëria dhe aty po bëhet vërtet një ndërtim të shohim rezultatin, po nduket, duket prekupuze, shqetësuese, po shohim mjaft betoniere dhe derdhet beton në një kohë që sa më shumë beton të derdhet, as më pak hapësirë jeshile dhe gjelbër të mbetet në këtë ambient. Kështu që nga ana tjetër është pak i dyshim si projekt, filloi mes polemikash, u fol në projektin e parë shfaqje një kafe e madhe, duke i më tepër një park që do t'i shërbente një biznesi të sa fëmijëve, më vonë u shfaq që problemi tjetër në raport me lejen e mjedisit, me legalitetin e këtij vendimi, ku me sa duket një pjesë e ministrave të qeverisë, kryesisht ministrat e LSI-së që mbulojnë dikasteret që duhet jepnin firmat për këto probleme, nuk i kanë miratuar, edhe problemi tjetër është shuma e madhe, rreth 700 milion për një park të vogël dhe tu të lindin disa dyshime për hyrë vërtetës. Dhe e fundit vjen protesta e opozitës, edhe dhuna që u shtrullet të themi nërmjet që përdorin disa raste dhe policia ndaj protestuesve dhe izolimin e tyre në polici. Por po të masim nga njëra anë, le të themi gjithsa kashme për para, të shumë të madhe parash, mënyrën si po realizohet ky projekt, dyshimet, duhet t'ja lëmë qytetarëve të gjykojnë, do të thënë kush është më shqetësues, projekti, realizimi i tij, mënyra si realizohet, fondet që përdoren apo protesta në vetvete. Duke mbetur tek protesta, ju thatë që policia ushtroi dhunë, madje u shoqëruan edhe disa persona antar të Partisë Demokratike, por nga ana tjetër ne pam dhunë dhe lëndime edhe tek tre punonjëse të policisë bashkiake, i pam edhe pamjet, ato ishin në spitalin e traumës, por kur flitet që këto protesta duhet shkojnë në mbarvajtje të plotë, dhunë është dënueshme nga do që vjen, qoftë kur vjen nga policia, qoftë kur vjen nga protestuesit. Edhe sigurisht do të thënë nga pamja njerëzore shpreh solidaritet për gjithë ata që janë gjunuar në ambientet e parkut të liçenit, por mendoj që në origjinë e problemit është realizimi i këtij projekti. Pjatë janë ajo shkaku që kanë pasojat. E kuptoj, por kur nuk triumfohet dhuna në një protestë, jo, pse duhet të ketë deputetët armatosur aty për shkak? Tani kjo çështja është folur shumë të ditë për një kompromentim të ligjit dhe kriminalizimit nga shfaqja që duhet provuar, sepse vërtet nga pamje duket sikur deputeti i Partisë Demokratike ka patur një pistolet në brez, por nuk mendoj se kompromentohet kauza e dekriminalizimit për një arsye, sepse personin në fjalë ka patur nuk njihet si kriminal, nuk njihet njëri që ka ushtruar, le të themi, dhunë asnjëherë ndaj askujt, madje ka qenë objekt i dhunës disa herë në parlament, dhe nuk ka patur nga ai reagime gjakmëzehta, as nuk ka patur tendencë të përdorë armë. Sigurisht bashkohet me ju, po normali nuk është. Jo, prit, jam dakord. Në protestë nuk lejoheshin. E quaj një budallik nga ana e deputetit nëse ai ka patur një pistolet, është një gest sa folklorik as banal, edhe i dënueshëm në optikën time nëse ai vërtet ka patur një pistolet.
mbetet organeve kompetente ta thonë fjalën e tyre sepse kemi dy. Po dorëzuar arma zoti Gjekmar ka. Armën e kishte, ja, armën e kishte me leje. Po, edhe unë e dorëzoi pas kërkesës së pas bujës, unë nuk duhet marranën e zotit Srazimir nëse ai është paraqitur në protestë me një pistolet në brez, është një gabim. Nuk është edhe temë kryesore bisedës tonë. Është një gabim, është një gabim, është një gabim trashanik, por nuk është gabim i cili dëmton, le të themi, kauzën e dekriminalizimit sepse Gens Srazimir nuk mendoi që mund të klasifikohet si kriminal në Shqipëri. Seancat që do të vinë më pas, entja më e afërt që do të jetë, si e parashikoni atë në këtë situatë që ndodhem tani? Do jetë një seancë sulmesh, akuzash të ndërsjellta sigurisht me fokus reformat që diskutohen, reformat e cilat nuk duket sikur s'ka ndonjë vullnet që të preparojnë me shpejtësi në fakt. Do jetë komunikimi ndërmjet Ramës dhe Bashës, mund jetë teme debatit dhe diskutimeve, letrat e ndërsjellta, sigurisht ato do bëhen objekti diskursit politik gjatë seancës parlamentare. Kuptohet, kryeministri është para një vizite të rëndësishme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet parë në të kontekst, le të themi, lëvizja e tij pak e kushzuar edhe nga faktori ndërkombëtar, nga vizita e Han, por edhe vizita në Amerikë, le të themi tendenca e tij për të bërë një dialog në momentin e fundit para një udhëtimi të rëndësishëm, por gjithsesi përsëri unë duhet shoh anën pozitive të dialogut, jo konjunkturën, edhe kontekstin dhe arsyet pse, por në vetvete më intereson që të ketë një klim normal e komunikimi ndërmjet palëve. Këto do të jenë sigurisht tema, mandati i deputetëve, kushtetuesia, pak a shumë, nëse s'ka ndonjë ngjarje të papritur, këto do të jenë tema që do të dominojnë debatin e ditës së ardhme në parlamentin e Shqipërisë. Qartë. Në nisjet bisedës ju shprehët se kryeministri i vendit asnjëherë nuk e ka bërë ose ka tentuar të mos e njohë kryetarin e Partisë Demokratike zotin Basha për të kthyer edhe një herë tek zhvillimet e ditës së djeshme. Si shihni ju qëndrimet dhe ato çka ka deklaruar zoti Berisha? Fillimisht përsa i takon dialogut nga Edi Rama duke ftuar Lulzim Bashën. Është shprehur se kjo letër apo kjo ftesë vjen pas 36 ftesash të bëra nga zoti Basha për zotin Rama. Shiko, ftesat por e zotit, zotit Basha, është vërtet, zoti Basha ka shprehur disa herë gatishmëri, le të themi, generalizuese, por nuk ka marrë deri më sot një nisëm, le të themi, të një ftesë personale, nominale, të drejtë për drejtë ndaj kryeministrit për të ulur për një çështje të caktuar për diskutuar. Këtu ka një pjesë vërtetës, do të them, sepse ne kemi ndjekur zhvillimet politike dhe Basha për hyrje vërtetë se ka shprehur këtë gatishmëri her pas here për të takuar me për diskutuar, por gjithmonë në kuadrin e lëvizjeve përgjithësuese pa adresim, mund të themi. Por nuk jam dakord me idenë që ftesa kryeministit erdhi vonë. Kjo do të thotë asgjë, ja erdhi vonë, tani dakord është. Mund të çortohet shumë për vonesën, mund të çortohet shumë edhe për le të themi sinqeritetin, sepse unë dyshoj fort realisht si person në sinqeritetin e kësaj letre, por letra është një fakt. Atëherë mbi këtë fakt mund ndërtohet një marrëdhënie dhe mund të provohet kush është ai që do t'i ngrejë kurrë tjetrit. Do të them nuk mendoj që nga një takim i tillë nuk ka asgjë për të humbur askush. Në Gjekmar, kam ju falenderoj që ishit në mua studio. Ishte kënaqësi. Faleminderit që na ndoqët, ishim në opinion.